Att gör det måste som stund fast med tydlig klosari. Så just nu kod först även kommer med vetsni F-U-G, hey, hey. Me veti, ka me pi tripit, shpre hipi klambit i dilsha unë dritës, ja kalsha unë ditës për ty, se isha për ty, o veç për ty, ty vë stila për ty, o veç për ty. Give me ty, ty t'gjitë të në ty.